Mirëmirëse ardhje në hapësirën informative. Shqipëria sot, unë jam Kassandra Pali, së bashku do të jemi në minutat në vijim për të parë hapas hapi të gjitha zhvillimet kryesore të deritanishme. 102 kontejner me mbetje të dala nga kompania Kurum që dyshohet se mund të jenë të rrezikshme dhe që ishin nisur drejt Tajlandës në muajin gusht janë rikthyer në portin e Durrësit. Ania Moliva që ka sjellë ngarkesën pritet të ankorohet në portin e Durrësit, por të tjera detaje do na i përcjell në këto momente kolegu Leonida Musaj. Leonidat, përshëndes, cilat janë të dhënat më të fundit që ke mundur të sigurosh sa i takon në kthimit të anijes me mbetje që dyshojnë të jenë të rrezikshme? Përshëndetje Kassandra, vetëm pak minuta më parë, Prokuroria e Durrësit urdhëroi të gjitha autoritetet legjislatuese që operojnë në portin detar të Durrësit të marrin masa dhe të sekuestrojnë 102 kontejner të cilët dyshohen se në brendësitë të tyre ka mbetje toksike. Mbetjet ndodhen pikërisht në një anije e cila ndodhet në radhën e portit të Durrësit në pritje nga autoritetet që të marrin një urdhër për t'u afruar dhe për t'u ankoruar në një prej kalatave të portit të Durrësit, aty ku autoriteti portual ka hapur një kënd posaçëm në një prej kalatave për të vendosur 102 kontejnerë të cilët do të qëndrojnë në një ambient të izoluar me qëllim që të mos kthehen në një problem për popullatën. Ndërkohë që rrjeti Bazelit, pak minuta më parë, ishte i pranishëm në ambientet e jashtme të portit të Durrësit, ku kërkoi ndër të tjera që të ketë transparencë të plotë për sa i përket procesit në vazhdim të këtyre mbetjeve, të cilat ata i konsideruan mbetje të rrezikshme dhe që duhet të merren masa konkrete nga autoritetet shqiptare me qëllim që të groposin ose të dërgohen në një lampill të posaçëm dhe nëse një i tillë nuk është në Shqipëri të dërgohen jashtë shtetit dhe të kryhet të gjitha procedurat brenda standardeve të cilat janë të vendosura pikërisht nga rrjeti i Bazelit. Sipas informacioneve që janë gabim nga autoriteti portual këtu në Durrës dhe konkretisht nga kapiteneria e përgjithshme detare, mësojmë se janë në pritje që nga momenti në moment të marrin një urdhër që kjo anije e cila ndodhet rreth 1.5 milje larg portit të Durrësit dhe konkretisht në radhën e portit detar të Durrësit, anija Molina, të afrohet në një prej kalatave dhe të filloj shkarkimi i kontejnerëve të cilët dyshohet që kanë në brendësitë të tyre mbetje toksike dhe konkretisht zinc. Me të mboritur anija për të ankoruar më pas në port, cila do të jetë hapi i radhës? Pra, cila do të jenë procedurat që do të ndiqen? Fillimisht, Kassandra, pritet që specialistët të marrin kampione dhe pritet të merren tre kampione të cilët do të dërgohen në tre laboratorë të ndryshëm, një jashtë vendit, një do ta marrë dhe do të vendosi pikrisht rrjeti Bazel se ku do të dërgohet dhe një nga autoritetet shqiptare që cilët do të veprojnë një prej laboratorëve të tyre të certifikuar tashma. Leonida, nga ana tjetër, Prokuroria e Durrësit ka nisur edhe një hetim për këtë çështje. Hetimi ka nisur këtu e rreth 2 muaj më parë, Kassandra, që në momenti që rrjeti Bazel deklaroi që në anije, në një prej anijeve të cila është nisur nga porti i Durrësit në fund të muajit të korrik, ndodhen mbetje të rrezikshme, ato po dërgohen drejt Tajlandës dhe më njëherë sa ato mbritën në Tajland, Prokuroria e Durrësit kërkoi më njëherë nisjen e hetimeve kryesisht fillimisht dhe më pas veproi duke shkuar pikërisht në kompaninë Kurum ku mori masa konkrete ku kërkoi mostrat të cilat kishin dalë pikërisht nga djegja e heklit dhe e aluminit, të cilat aktivitetin cili kryhet pikërisht në ambientet e Kurum, edhe më pas edhe me deklarata të ndryshme, jo vetëm nga kompania Kurum, po edhe nga kompania e cila dërgonte këto mbetjet në Tajland. Tashmë është hapi i rrallës, është pikërisht janë veprime konkrete, është sekuestrimi i 102 kontejnerëve të cilët kanë mbritur tashmë në portin e Durrësit, po themi, po janë ndodhen ende në radhë, por është pjesë e territorit të portit të Durrësit dhe tashmë do fillojnë me marrjen e kampioneve për t'i dërguar në tre laboratorë të ndryshëm
dhe gjithë procesi do të jetë në monitorim me kamera nga ana e prokurisë rrethit të gjyqësor të Durrësit. Pra e gjithë procedura deri në përfundim të kësaj procedure do të jetë në monitorim jo vetëm nga gjendë prokurisë, por edhe nga kamerat e prokurorisë. Leonida, unë falenderoj për gjitha informacionet që përcollen në këtë raportim të drejt për drejt. Eci Motej, Partia Demokratike ka njoftuar policin se do të blokojë disa akse nacionale në vend si pjesë e një proteste, por policia thot se ka marrë njoftim dhe do të vëzhgojë protestën pasi si pas policisë blokimi e rrugëve përbën një vepër penale. Të tjera detaje nga reagimi i drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit do ne përcjell në këto momente kolegu Ervin Leka. Ervin, përshëndes, protesta si pas policis dhe blokimi e rrugve i disa akseve nacionale në vend për bën një vepër penale dhe do të mbaj përgjegjës të gjithë organizatorët e kësaj protesta, apo jo? Sigurisht, në fakt kjo ka qenë një përgjigje e dhënë nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit për ABC News, me një herë pas kërkesës që është bërë dhe njoftimit nga anë e Partisë Demokratike dhe opozitës për tubimin e ditës së nesërme rreth orës 17:00, ku të paktën në itinerarin e kësaj proteste që është njoftuar nga anë e opozitës, do të jenë bllokimet e disa akseve kryesore të kryeqytetit, por jo vetëm, pasi bllokimet paktën sipas informacioneve do të ketë edhe në qytete të tjera siç janë pra rreth rrotullimi Milotit, Shkozetit apo Bardasheshit. ABC News-u interesua në fakt në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit se si do të veprohet për shkak të bllokimeve që janë paralajmëruar nga ana e opozitës dhe dua të citoj në përgjigjen e dhënë se policia e shtetit do të garantojë të drejtën e tubimit, por bllokimi i rrugëve është vepër penale dhe për këtë vepër penale, pra nëse do të kryhen, janë njoftuar edhe për pasojat si duket të gjithë organizatorët, pasi do duhet të mbajnë përgjegjësi për bllokimin e rrugëve pasi është vepër penale. Ndërkohë, për sa i përket kodit penal, neni 293, pra që parashikon pengimin e qarkullimit të mjetëve të transportit, nëse këto rrugë bllokohen, kjo mund të dërgoj pra përgjegjësit e kësaj protesta për organizatorët dhe të dënohen me gjop ose me burgim deri në 3 vjet burgim, pra ky është parashikimi që bëhet në nenin 293 në kodin penal. Në fakt tashmë pritet se si do të veprohet nga ana e policisë, nëse do të lejoj apo do të spostoj, pasi të paktën sipas informacioneve të gjitha shërbimet e forcave të rendit, forcave të ndërhyrjes së shpejtë do të jenë në të gjithë qërgullimin prapor edhe në pikat kyçe që është paralajmëruar si segmenti Kaza Italia, Sheshi Shqiponia, ku pritet që të kemi një tentativ për të blokuar këtë aks rrugor dhe rreth rrotullimin e Sheshit Shqiponia siç një ndryshe dhe policia e shtetit sigurisht me të gjitha forcat si duket të rendit, por edhe me forcat e ndërhyrjes së shpejtë apo ato Shqiponia do të jenë në terren për të siguruar edhe qarkullimin normal të kësaj rruge. Por ndërkohë, protesta pritet që të zhvendoset edhe në qytetet e tjera të vendit, apo jo? Është paralajmëruar bllokimi i akseve të tjera nacionale dhe për këtë policia thotë se është një vepër penale. Pikërisht, pra, pasi Partia Demokratike në skenarët e saj për dubimin e ditës së nesërm, paktën sipas informacioneve që janë marrë edhe nga policia e shtetit, pritet që të ketë bllokime jo vetëm tek Sheshi Shqiponia në kryeqytet, por edhe në segmente të tjera, siç është rreth rrotullimi i Milotit, rreth rrotullimi i Shkozetit, në Bradashesh, në Elbasan, në Rrogozhin, por edhe në rreth rrotullimin e Levanit dhe në të gjitha këto akse, si duket policia do të jetë prezente dhe sigurisht pra paralajmërimi ndaj edhe është bërë pra duke kujtuar se bllokimi këtyre rrugëve është një vepër penale dhe përgjegjësit do të përballen me ligjin që parashikohet, pra një dënim nga gjoba deri në 3 vjet heqje lirie. Ervin, unë falenderoj për të gjithë raportimin e drejt për drejt. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti kërkon ndihmën e liderëve të Shqipërisë dhe të ndërkombëtarëve pas zhvillimeve të fundit politike dhe kushtetuese në Maqedoninë e Veriut. Në një letër drejtuar kryeministrit Rama, presidentes së Komisionit Evropian, presidentit francez dhe sekretarit amerikan të shtetit, Ali Ahmeti thotë se kriza politike dhe kushtetuese rrezikon arritjet e marrëveshjes së ohrit dhe parimet e barazisë dhe stabilitetit në shtetin shumë etnik. Kreu i BDI u bën thirrje për veprim përbashkët për mbrojtjen e arritjeve të veshësorit dhe të drejtave të shqiptarve në Maqedoninë e Veriut. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim në Maqedoninë e Veriut ngresh shqetësimin për zhvillimet e fundit politike dhe kushtetuese në vend. Ali Ahmeti u ka dërguar një letër drejtuesve të lartë shqiptar dhe atyre ndërkombëtar,
për mbrojtjen e marrëveshjes së Ohrit dhe stabilitetit dhe harmonisë ndëretnike që ajo ka ndërtuar. Siç shkruajnë mediat në Maqedoninë e Veriut, në letrën drejtuar presidentit Republikës Bajram Begaj dhe kryeministrit Edi Rama, Ali Ahmeti shpreh shqetësimin e tij të thellë për planet e qeverisë së Shkupit për shfuqizimin e ligjit për përdorimin e gjufe. Planet e trishta edhe atë çuditërisht paralajmëruar nga qeveria e vendit se gjykata kushtetuese pritet të shfuqizojë dispozitat kryesore të ligjit për përdorimin e gjuve, që bën gjuhën shqipe një gjuhë zyrtare të barabart sipas amendamentit 5 të kushtetutës. Për bën një goditje të rëndë mbi marrëveshjen e Ohrit, barazinë, harmoninë ndëretnike dhe stabilitetin në vend. Një tjetër çështje e ngritur në letrën e Ali Ahmetit lidhet me ndalimin e identifikimit të përkatësisë etnike në institucionet shtetërore në Maqedoninë e Veriut. Ky veprim nuk ka të bëjë vetëm me BDI-n, por prek parimin e përfaqësimit të drejtë i garantuar nga amendamenti 6 i kushtetutës së Maqedonisë së Veriut dhe qëndron si një mekanizëm mbrojtës për të parandaluar mbizotrimin e shumicës ndaj jo shumicës. Ndërsa shqetësimi i tretë për drejtuesin e BDI-s është formimi i një shumice qeverisëse pa përfaqësim të drejtë të komuniteteve etnike. Gjykata kushtetuese, duke eliminuar deklarimin e përkatësisë etnike, shkel vetë kushtetutën, ku si vlerë themelore të saj ka përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, dhe se na kthen në gjendjen para arritjes së marrëveshjes paqësore të Ohrit. Këto tregoditje të mëdha shkruan Ahmetin ndaj themeleve të marrëveshjes së Ohrit për bën një kërcënim serioz për paqen, stabilitetin, harmoninë ndëretnike dhe demokracinë multietnike në Maqedoninë e Veriut. Këto nuk janë thjesht çështjet e brendshme politike, por kanë pasuja të rënda për rajonin dhe për stabilitetin e tij. Letra me të njëjtën përmbajtje është drejtuar edhe presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, kancelarit gjerman Olaf Scholz, presidentit të Francës Emmanuel Macron, sekretarit të Shtetit të SBA-ve Antony Blinken. Ai u bën thirrje për veprim të përbashkët për të mbrojtur arritjet e marrëveshjes së Ohrit dhe të drejtat e garantuara të shqiptarëve. 30 qytetarë që jetojnë në Kukës, por që Bullgaria dhe Shqipëria i njohin si minoritet, kanë ushtruar vullnetin e tyre të lirë në një proces normal dhe pa probleme. Në qendrën e votimit që u hap të dielën në Pallatin e Kulturës në Kukës për zgjedhjet e parakoshme të Bullgarisë, numërohen vetëm 30 vota. Minoriteti votoi edhe në qendrat e hapura në Tiranë, Elbasan dhe Korçë. Në qendrën e votimit që u hap të dielën në Pallatin e Kulturës në Kukës për zgjedhjet e parakoshme të Bullgarisë, numërohen vetëm 30 vota. 30 qytetarë që jetojnë në Kukës, por që Bullgaria dhe Shqipëria i njohin si minoritet, kanë ushtruar vullnetin e tyre të lirë në një proces normal. Qendra e votimit u hap në orën 7 të mëngjesit, ndërsa procesi i votimit, i cili përfundoi në orën 20 të mbrëmjes, u krye pa probleme. Votuesit janë nga fshatrat e zonës së Gorës, por edhe çdo qyteti të Kukësit, të cilët kanë dokumenta personale bullgare. Qendra votimi u hapën edhe në Tiranë pranë ambasadës bullgare, në Korçë dhe në Elbasan. Referuar të dhënave të censit të vitit 2023, ku për herë të parë është matur edhe minoriteti bullgar, rezulton se 7057 persona në Shqipëri janë deklaruar dhe regjistruar si bullgar. Shteti shqiptar i njeh bullgarët si pakicë në bazë të një ligji që ishte miratuar në vitin 2017. Bullgaria nuk ka arritur të formojë një qeveri stabil që kur vendi u përball me protesta masive kundër korrupsionit që rrëzuan nga pushteti ekzekutivin e Borisovit në 2020-ën. Rezultatet e zgjedhjeve të fundit të mbajtura në qershor ishin të paqarta dhe politikanët dështuan 3 herë që të formonin një koalicion qeverisës. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Një efektiv i policisë rrugore është arrestuar, ndërsa më herët janë proceduar edhe 20 efektiv të tjerë pasi nuk arkëtonin gjobat që vendosnin. Të tjera detaje do na përcjell në këto momente kolegja Gjensila Kodra. Gjensila, për shëndes, si ka njësur hetimet që quan në zbulimin e kësaj skeme nga ana efektive të policisë rrugore? Shëndetje Kasandra, hetimet për këtë rast ka nisur gati një vit më parë në fakt, kur janë lajmëruar, kryesisht agjencia mbikëqyrës policore, por edhe vetë policia janë lajmëruar për një skem të mirëfillt, mund të themi, të cilën punojnës të policisë dhe kryesisht ata rrugore
e kishin vënës zbatim me njëri tjetrin. Në këtë skem mashtrimi janë të përfshirë të paktën 20 efektiv policie. Pjesa më e madhe janë arrestuar dhe proceduar një muaj më parë, ndërkohë që ditën e sotme është arrestuar një tjetër oficer i policisë për të cilin gjykata e Kuksit kishte caktuar në mungesë më herët masën e sigurisë atë të arrestit në burg, si dhe pezullim nga detyra. Duke referuar dhe burimeve, punonjësi policisë rrugore në fakt në Kukës që tashmë është arrestuar është Bekim Sula. Ai së bashku me personat e tjerë gjatë kohës që ishin me trup shërbimi kryesisht në 9 muajt e fundit, që kur ka nisur edhe mbajtja në vëzhgim e këtyre punonjësve të policisë nga agjencia mbikëqyrjes policore, në fakt kryenin këtë aktivitet për akuzën e vjedhjes duke shpërdoruar detyrën, në fakt duke qenë se gjobis një shtetas të huaj, për kryesisht më së shumë të shqiptarë të Kosovës, të cilët pasi gjobis një përshkelje të ndryshme të kodit rrugor, nga gjoba që varionin nga 200 deri në 500.000 lekë të vjetra, nuk i arkëtonin këto gjoba, por pasi i merrnin lekët i fusnin në xhepin e tyre. Kjo skem në fakt është zbuluar pas denoncimit të bërë nga një shqiptar i Kosovës, që ka lajmëruar më herë në autoritetet shqiptare, ku nisën më pas dhjetimet, dhe më pas rezultoi se ishin të përfshirë të paktën 20 punojës të policisë rrugore kryesisht në Kukës dhe në Lezh, aty ku në fakt pati dhe arrestime, por dhe procedime. Duke qënë se një piesë e tyre ishin të hetuar me mas sigurie më të butë se ajo arrestit në burg, si detyrim paraqitje dhe arrest në shtëpi. Ndërsa, hetimet për këtë skem vijojnë tjenë endet hapura, pavarësi se për 20 punojës policie ka masa ndëshkimores deri në arrestimin e tyre në fakt, ndërko vijojnë tjenë endet hapura hetim për të zbuluar nëse ka pasur apo jo punojës të tjerë të policisë rrugore, jo vetëm në qytetin e Kuksit apo dhe të Lezhës aty ku ushtri ky operacion, por edhe më gjerë. Gjensila, unë të falenderoj për të gjitha informacionet që përcolle. Eci Matej me zhvillimet në vend, një aksident me pasoj vdekje në regjistrua mbrëmjene së dielës në superstradën Lesh Laç pranë vendit të quajtur Kryqëzimi i Treshit. Viktima Bledar Sokoli dyshohet se ka kryer manovra të gabuara para kalimit duke përplasur me dy mjetet të tjera. Ndërkohë, një tjetër aksident u regjistrua po në qytetin e Lezhës mëngjesin e sotëm, ku një motor u përplas me një mjet bujqësor. Do të lidhem për të tjera detaje sa i takon këtyre aksidenteve me kolegun Gjergj Figuri. Gjergj, të përshëndes. Në Lezhë duket se ka pasur disa aksidente, vetëm ditën e sotme është identifikuar viktima që mbeti nga aksidenti i dieshëm. Ndërkohë ditën e sotme po një tjetër aksident, por me plagosur rënd, si paraqitet gjendja shëndetësore. Një aksident, si kundër e raportova edhe pak më herët, është regjistruar në mbrëmjen të së dielës, ku vetëm ditën e sotme policia ka mundur që të identifikoj viktimën. Bëhet fjalë për 41 vjeçarin Bledar Sokoli, i cili si pas hetimeve paraprake dyshohet se ka kryer manovra të gabuara para kalimi duke u përplasur me dy mjete të tjera. Janë këto pamjet e aksidentit regjistruar mbrëmjen e së dielës, ndërkohë po në qytetin e Lezhës u regjistrua edhe një tjetër aksident mëngjesin e sotëm. Po Gjergj, të dëgjoj. Po thoja që të pjede veçari Francesc Mazoga, i cili ishte drejtuar si motorit që përfin aksidentin e sitës të sotme, ndodhët në gjenit të rëndës të dalin në anajt e Lezhës, në kërëm të muar se tashme do të njësët drejt Tiranës për shkak të gjenis së ti të rënduar shëndërësore. Duhet të thënë se aksidentin ndodhët në fshatin Kotër, në një rrugë dytësore dhe në fakt mjeti motor që drejtorit për 30 vjeçarit po leviste në drejtim të fshatit Daq dhe një kthes duket se edhe për shkak të një shpejtësie më të madhe se ajo për një rrugë rurale nuk ka konstatuar në kthes një zitor që vinte për ballë ti duke goditur atë në pjesën anësore e përpasoi duke përplasur edhe me mekanizmin bujqësor që kishte të vendosur zëtori, duket këtë përplasje ka qenë mjaft e rëndë për të, pasi i ka shkaktuar të larg të rënda, sigurisht mjeti bujqësor dhe pajisja që i kishte të vendosur pas ti dhe më njerë
pavarësisht është dërguar më njërë në Spitalet Regionale të Lekës, duke se gjendja ti është mjaftë rënd dhe sigurisht dhe dërguat të spitalit. Ndërkohë, policia tashme ka nisur një hetim në lidhe me këtë ngjarje, por duhet thënë se në fakt ka qenë pushpamje munguar e drejtuesit të motorës dhe shpejtësia e tij që ka bërë që të përplaset me zëtorin, një tip buqësor që drejtohej pikërisht nga Gaspardaia, i cili sigurisht po merret edhe ai me pyetje nga policia. Ndërkohë se për këtë aksidentit fatal të mbrëmshëm që humbi jetën një njeri i dy dhe një veçar, pikërisht Bedar Sokoli, duhet thënë se në fakt parakalimi që ai kishte tentuar të kryente gjatë vizës së tij kafshati Zeman. Nga kryqëzimi i Zemanit në drejtim të banesës së tij që ndodhet në ishull Lezhë ka qenë fatale, pasi fillimisht ai goditi një tjetër mjet që dinte përballë tij, një mjet Ford, dhe më pas goditi një herë Forestrat, dhe duket se pikërisht goditja e Forestratës në gomën e majt të saj i shkaktoi edhe asaj përmbysjen e rrugës. Sipas të dhënave që bënë në dijen e pak edhe disi një qajnë nuk tjive dhe ndosër asë rrëtën e sigurimit për të cilin në pak nuk e që është bërë dhe shkaku kryesor i humbje se jetës së ti, ndërko që drituësi i njëti tjetër do dhe të endë në spital fatmesisht që është rrëzikot për jetën, por që pritet marrë në pjodje edhe ti për të përcertuar edhe me shumë dinamiken e këti aksidenti mjaftë të rëndë mund të që shinoa natën e mbrëmshme. Pra, shoferi tjetër që ka mbetur i plagosur mbrëmjen e së djeshme, ndodhet jashtë rrezikut për jetën, vijon të marri mjekim në spitalin e Lezhës, apo jo? Aktualisht, ai ndodhet thjesht në spitalin e Nainat të Lezhës, si që tash jashtë rrezikut për jetën, por sigurisht edhe tashmë ai do të shoqërohet nga policia për të marrë në pyetje dinamikën së kësaj ngjarje, pasi sigurisht bëhet fjalë për një aksident të rënd dhe pavarësisht se ai po lëvizte në kaun e përcaktuar të lëvizjes së drejtimit nga Lezhë në drejtim të Laçit, sigurisht policia do të kryej marrjen e pyetjeve të tij për të përcaktuar të gjithë dinamikën, por edhe për të kryer të gjitha hetimet e nevojshme në lidhje me këtë aksident të rënd. Të falenderoj Gjergj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Ndërkohë për të mbetur me informacionet po në Lezhë, një pallat është përfshirë nga flakët mbrëmjen e së dielës si pasojë një defekti elektrik në kabinën elektrike të godinës. Tre zjarfikës që shkuan për të shuar zjarrin dhe një banor janë asfiksuar nga tymi. Ata u dërguan me urgjencë drejt Spitalit Rajonal të Lezhës, së flakët dhe tymi kanë shkaktuar panik për disa orë. Tek banorët, ngjarja ndodhi në një godinë 10 katshe në lagjen Beslidhja, ndërkohë që burimet thanë se vatra ndodhej në kabinën elektrike të vendosur në katin përdhes të objektit të banimit. Po ndiqni drejt përse drejti Shqipëria sot, ecim më tej me informacionet, një tjetër shkollë është drejt përfundimit në qytetin e Durrësit, bëhet fjalë për shkollën e mesme sportive Benardina Qeraxhia, e cila po ngrihet bashkë me konviktin e saj për nxënësit e cilësuar si një nga projektet më të mëdha arsimore. Qëllimi është ofrimi kushteve me standarde europiane të mësimdhënies. Shkolla do të ketë kapacitet për 250 nxënës, ku 150 prej tyre vijnë nga rrethe dhe do qëndrojnë në konvikt. Lajmin e ka bërë me dije kryeministri Edi Rama në një postim në rrjetin social Facebook mëngjesin e sotëm. Nëntë dekada më parë mori jetë biblioteka publike që malë Baholli në qytetin Elbasanit. Prej 90 vitesh, kjo bibliotek ka shërbyer si një udhërrëfyes i zhvillimit kulturor dhe arsimor në qytetin Elbasanit. Do të lidhem për këtë çështje me kolegen Edisona Skënderi nga Elbasani. Edisona, të përshëndes, një përvjetor i rëndësishëm ky për bibliotekën publike të qytetit Elbasanit. Ju përshëndes, Kasandra, pa dyshim që ka qenë një vit shumë i rëndësishëm sa i takon aktiviteteve kulturore historike të zhvilluara në qytetin e Elbasanit, aktivitete të cilat duket se kanë kulmuar me 90 vjetorin e bibliotekës së vetme publike që ka qyteti i Elbasanit. Kjo bibliotekë shërben si një institucion i mirëfillt, jo vetëm për ruajtjen e këtyre artikujve, ka ishte rëndësishëm, për gjithashtu edhe për
kulturimin e qytetarve dhe sidomos e studentëve të cilët e kanë si një gjevahir të çmuar sa i takon studimeve të tyre. Pasi artikujt që ndodhe në bibliotekën Qemal Baholli të qytetit e Elbasanit, për gjatë këtyre dekadave janë pasuruar dhe tituj të cilët ndodhen në këtë bibliotekë janë nga më të larmishmi. Të për ta përmendur si fakt ndoshta kuriozitet interesant, në fondin e bibliotekës Qemal Baholli të qytetit e Elbasanit ndodhet edhe një nga librat më të vjetër që ndodhet në fondin e librarive në vendin tonë. Një libër i cili vitin që vjen bë fiks të 5 shekuj. Është një libër i cili është ruajtur dhe trashëguar nga viti në vit dhe është ruajtur me shumë fanatizëm në bibliotekën Qemal Baholli të qytetit të Elbasanit. Është një bibliotekë e cila përmban një numër shumë të madh artikujsh, të cilët janë të gjithë të aksesueshëm për personat që kanë dëshirë të lexojnë apo edhe të futen në fondin e librave të vjetër. Në pamjet që ju jeni duke ndjekur në këto momente, janë pasqyruar disa nga librat të cilët janë shekullor. Si që thashe dhe pak më sipër, fondi bibliotekës e Elbasanit përmban librat të cilët datojnë që 5 shekuj më parë dhe për të gjithë ata që janë të apasionuar pas gjuhësis apo studimeve albanogjike, në këtë institucion mund të gjenë të gjithë artikujt e nevojshëm. Dërkoj, disona për rëndësin e kësaj biblioteke, ka folur edhe drejtoresha e bibliotekës, por edhe studiues albanologjik, ndjekim pak se çfarë kanë deklaruar ata. Sot është dita më e bukur për bibliotekën tonë, sepse festojmë 90 vjetorin e krijimit të saj. Si që dihet, kjo biblioteka jonë është një vepër bamirësie e familjes Baholli dhe është një ndër bibliotekat e para institucionale në Shqipëri, sepse që nga themelet kjo është ngritur bibliotekë. Familja Baholli, për nder të kujtimit të të birit Qemalit, i cili u nda nga jeta në një mosh shumë të re, bleu truallin nga bashkia, dhe në këtë truall ndërtoi këtë bibliotekë që e gëzojmë dhe në sot prej 90 vitesh, që atyre kanë patur një vizion shumë larkpamës për bibliotekën. Që nga fillimi i funksionimit të kësaj biblioteka, në 34 mbaroi godina, një vit nga 34-a në 35-ën kjo u pajis me rafte libra që prap nga familjet Elbasanase dhe jo vetëm, oborri mbretërori dhuroi 1000 libra, ambasadat e huaja të akredituara në Shqipëri kanë dhuruar libra në këtë bibliotekë. Që nga ajo ditë e deri më sot në bibliotekën tonë kanë hyrë rreth 200.000 vëllime librash dhe periodik. Ka vlera të mëdha intelektuale, sepse këtu është përgatitur i gjithë brezi intelektualve me anën të leximit të librave, të leximit të gazetave të kohës dhe të gjithë informacioneve të ndryshme që merreshin në këtë gazetë. Tona, si është interesi lexuesve në këtë bibliotekë? Interesi është shumë i lartë për të lexuar artikujt të cilët përmban fondi bibliotekës Qemal Baholli, por për të ndarë dhe një informacion, duke qenë se tashmë biblioteka i ka kaluar të gjithë artikujt e saj në formatin digital, të gjithë ata që kanë dëshirë të lexojnë një artikull nga biblioteka, por e kanë të pamundur të shkojnë fizikisht, mund të futen në website-in e bibliotekës Qemal Baholli të Elbasanit dhe ta lexojnë artikullin e dëshiruar nga cili do vend i botës që të jenë. Kjo është një rësi e cila i është shtuar bibliotekës së Elbasanit si një mënyrë për ta bërë të aksesueshme për të gjithë shqiptarët kudo ndodhen në çdo vend të botës, të cilët fizikisht e kanë të pamundur që të jenë në ambientet e bibliotekës për të lexuar artikuj të cilët për arsye sigurie nuk lejohen që të lexohen jashtë ambienteve të kësaj biblioteke. Gjithashtu, paralelisht me bibliotekën për të rritur, biblioteka Qemal Baholli ka edhe sektorin
e librave për fëmijë, i cili gjithashtu është i larmishëm me artikuj nga më të ndryshmit për të veshjet dhe që padyshim që janë të aksesueshëm për të gjithë grupmoshat. Edison, unë falenderoj për raportimin e drejtë për drejtë. Eci më tej, disa turist Argentinas kanë përshkuar të gjithë rrugtimin e tyre në Europë dhe Shqipëri me biciklet, me mundësin për ta shijuar. Sa më shumë këtë udhtim, Shqipëria për ta është një surprizë e këndshme. Me këta turist ka bizetuar kolegu Elton Nika, më bashkuet në një lidhje të drejt për drejt. Elton, përshëndes. Përshëndet e Si ka qenë eksperienca e këture turistëve? Aventurier, duhet thënë. Janë plotësisht të tillë, pasi kanë dashur të bëjnë një eksperiencë ndryshe gjatë udhëtimit të tyre në Europë, duke zbarkuar fillimisht në Gjermani dhe më pas kanë përshkuar me biçikletë rrugën nga Gjermania drejt Shqipërisë, duke kaluar për disa shtete si në Austri, Kroaci, Bosnjë-Hercegovinë, Maltë, Zi dhe më pas në Shqipëri dhe përfunduar edhe në qytetin e Vlorës. Veç Vlorës, ata kanë vizituar dhe disa qytete të tjera, si që Shkodra, apo dhe Durrësi, ndërsa në intervistat që kanë dhënë, ata kanë janë shprehur se Shqipëria është për ta një surprizë e këndshme. Normalisht kishin dëgjuar pak për Shqipërinë, referuar faktit që është një vend ballkanik, kishin dëgjuar pak nga muzika shqiptare, ndërsa tashmë po e njohin më nga afër, duke vijuar të qëndrojnë në Vlorë prej disa javësh. Normalisht ata janë shprehur të kënaqur me atë se çfarë ka gjetur në qytetin bregdetar, por edhe në Shqipëri ka sipas tyre një klim mjaft mirë, duhet veçojnë padyshim ushqimin, por edhe fakti që njerëzit janë mjaft mikpritës. Siç edhe shprehet njëri prej tyre, gjatë udhëtimit tyre me biçikletë nëpër Shqipëri, në çdo vend i përshëndesin dhe kjo është për ta me të vërtet një surprizë. Është hera e parë në Shqipëri dhe thonë që pa dyshim që do të rikthehen. Në vendin ku janë të akomoduar ata në qytetin e Vlorës, pranë zonës së Fillisodës, një vend ku akomodohen kryesisht turistët, të cilët janë aventurier apo janë me kamper, ka patur edhe nga kombësit tjera siç janë nga Gjermania apo dhe nga Holanda, ndërsa për të gjithë këta turistë duket se Vlora dhe Shqipëria është me të vërtet një vend që ja vlen të vizitosh dhe që kanë planuar se do të rikthehen. Ndërkohë ndjekim edhe se çfarë kanë thënë ata. With the bicycle, it's over there. Jam Sicilia nga Argentina. Ne udhëtoj me biçikletë. Kemi mbërritur fillimisht në Freiburg, në jug të Gjermanisë dhe prej andaj kemi udhëtuar drejt Shqipërisë edhe mes disa vendeve të tjera. Është hera e parë këtu. Një surprizë e këndshme. Jemi duke qëndruar në një vend të këndshëm. Kisha dëgjuar pak më parë që është një vend ballkanik dhe pak për muzikën, por është gjithçka bukur. I'm traveling with Cecilia on our bike. Jam Ramos nga Argentina. Kemi udhëtuar në disa vende dhe mbërritëm këtu. Një vend fantastik. Ne kemi udhëtuar me biçikletë nga Gjermania drejt Austrisë, Kroaci, Malizi, Bosnjë dhe Shqipëri. Më vonë ndoshta shkojmë edhe në Greqi. Kemi udhëtuar vetëm me biçikletë. Është era e parë në Shqipëri. Patjetër do të rikthehemi. Më pëlqen shumë, njerëzit janë miqësor kur udhëtojmë me biçikletë. Të gjithë të përshëndesin. Klima është e mirë, ushqimi gjithashtu. Elton, ti ke pasur mundësi që të bisedosh më gjatë me këta turistë. Çfarë u ka pëlqyer më së shumti nga Shqipëria? Padyshim ajo që vlen, siç e thash pak më parë Kasandra, është klima që kanë gjetur në vendin tonë. Padyshim ushqimi i cili ata e vlerësojnë jashtëzakonisht shumë, por mbi të gjitha mikpritja që kanë gjetur gjatë gjithë udhëtimit që kanë bërë prehyrjes në kufi, pra në Maltëzi, nga Malizi drejt Shqipërisë dhe drejt udhëtimit në Vlorë, e kam vlerësuar mjaft mikpritjen, faktin që përshëndeten nga gjithë njerëzit gjatë udhëtimit të tyre me biçikletë, kam patur mundësi të kërkonin apo të pyesni për vende të ndryshme dhe në mënyrë sistematike qytetarët shqiptarë janë përgjigjur duke u treguar gjithçka të mundshme apo se çfarë mund të vizitojnë tjetër në Shqipëri. Ata kanë mbetur të kënaqur, sa që thonë do të qëndrojnë ndoshta edhe më tepër se sa parashikimi në Shqipëri dhe për të vijuar më pas rrugtimin e tyre me biçikletë, por duke planuar se ky udhtim me biçikletë u jep mundësinë atyre të vizitojnë disa vende dhe të kenë mundësinë të shijojnë edhe disa ditë më shumë pushimi. Mirë, Elton, unë të falenderoj për gjitha informacionet që përcolla.
Në përurimin e një shkolle ndodhet kryetari Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, ndjekim pak edhe fjalën e tij. Fasad arkitektonike e cila do ta unifikojë pjesën e re në pjesën e vjetër, që mos dallohet po. Dhe do të si hijzues për shkollën për të qenë klasa sa më të freskët. Po, absolutisht. Ata më duket si një grilë gjithë sa. Okej. Tani, palestra kemi akses, po shof. Me hyshtu, kjo është pjesa e re komplet volumiri, kjo është volumi ekzistu, dhe kjo është pjesa e palestrës, dhe kjo pjesa këtu, ku nuk duke të një. Është pjesa e fushës, e cila ka qenë... Po është prona jonë? Po, është prona jonë, po. Okay. Dhe ne do të arre, do të arre nga e para, dhe do të në dita kushtet me shtresat për kase, rrethuar me rrjetet me tela, që do pengojnë atë banesat që janë aty për balë. Shumë mirë. O shok, si ka lutë? Ajde, me kratleta, faleminderit, me kratleta. Faleminderit. Sukses me kratleta. Përshëndetje. Dhe të qatë uaj. Një gjë. O quna i lumë që në duart. Kjo është pjesa e re, ku do bëhet një djalë. Ma dhe parti kështë lidet të... Ma dhe kësa një pjesa e re, ka edhe sistemin ashensorve për personat pak. Që të një të aksesojnë, e vendë zëndu, po mund të këtë një pasfarë. 1700, sa ndërë nësa? 927. Dhe janë është të përret 1200 komplet. Për të ishte e shtojmë 30%. Nga 21 dhe bëndë të këndë. Më shumë se 30%. Jo, flasë në më në zëndës. Se më shumë klasë, do të dhe më pak në zëndës për klasë. Që ideja është të shtojmë volumit me më pak në zëndës për klasë. Në momentin që kam më pak në zëndës për klasë, merë vëmëndit gjithë të këtë. Përshëndetje gjithë nga kombinati, është një gëzim i madh për një shkollë tjetër. Po bëja shaka me administratorin, kombinati ka shkollat më të mira në Tiranë, në kësaj dhe në Republikë. Dhe kur i ka më të mira në Shqipëri, me gjasë ka më të mira në gjithë rajonin tonë. Si janë gjitha të reja. E filluam me Betimuçën, e vazhduam me Lazgush për Adecin, mbarojmë Musin e Kokalari, mbarojmë Muslim Keta, kështu që jam vërtet sot super super privilegjuar që jam i skuadrës gocash, të cilat kanë marrë përsipër të ribëjnë shkollën Qyqyri Peza, një shkollë që ka pasur një histori të jashtëzakonshme, por që është ndërtuar në ato vite të vështira me mjete rrethanore dhe që meriton të jetë pjesë kurorës së shkollave, xhevairëve që ka gjithë zona e kombinatit. Kështu që shumë mirënjohje prindërve për bashkëpunimin dhe për gjithë transferimin bashkë me mësuesit dhe nxënësit tek shkolla Lazgush për Adeci. Nuk janë transferuar në një vend të keq, është një shkollë jashtëzakonshme që ne kemi bërë me fondin e Katarit, por tani Oreksi vjen duke ngrënë, kështu ne duam që të gjithë shkollat të jenë si Lazgush për Adeci. Kështu që jam vërtet i bindur që me këtë përkushtim që shoh, edhe me këto afate që ne kemi vënë, ne në një kohë rekord që viti tjetër ta gjej shkollën në Qyqyri Peza ashtu siç e meriton edhe kjo pjesë e kombinatit. Kombinati ka pasur një transformim të jashtëzakonshëm në rrugë, në infrastrukturë, në ndriçim, në kanalizime, në ujësjellës. Pallatet e reja do të shtojnë akoma më shumë jesh i kombinatit, kur ajo fatkeqësi e tërmetit të përkthehet në një mundësi dhe në një kapitull 3. Por e gjitha infrastrukturë nuk vlen nëse infrastruktura nuk është e lidhur me çertat, kopshtet dhe shkollat. Na edhe vjen mirë që pranë kompleksit të fëmijëve të vegjël, fëmijët kalojnë nga kopshi direkt në parashkollor, direkt në 9 vjeçare brenda një territori, brenda një kampusi, vetëm një gardhi ndan për të kaluar nga kopshi në parashkollorin dhe klasën e parë tek Qyqyri Peza. Për të shpjeguar për prindit dhe për gjithë banorët e kombinatit, ne po kalojmë në një shtesë të jashtëzakonshme, e cila është mbas kurrizit tim në krahun tim të djathtë, e cila shton dhe 12 klasa të tjera. Do thotë shton dhe 12 ambiente të tjera. Kjo do thotë që përgatitemi për një kombinat që po rritet, pra nga 900 nxënës shkojmë 1200 nxënës, por dhe klasa që kanë më pak nxënës. Do thotë që numri i nxënësve për mësues është më i vogël dhe vëmendja e mësuesit për nxënësin është më e madhe. Dhe besoj që me këtë histori ne kemi mbyllur gjithë kapitullin e shkollave në kombinat dhe mund të zhvendosemi në një tjetër zonë pranë kombinatit, që është gjithë zona e Unazës së Madhe, ku aty do të fillojmë katër kantiere të reja për shkollat, që jam vërtet entuziast që gjithë kjo zonë, që deri dje quhej periferi, sot po merr investime shumë më cilësore se sa qendra, se sigurisht ato gjëra që janë bërë në blok në kohën e Xhaxhit sot janë vjetruar, dhe ato gjëra që ne na dukeshin si shkollat ikon, sot kanë vetë nevojë të bëhet 11 janari, Petronini, ndërkohë që kombinati është me fat që i ka tani gjitha të reja. Kështu që shumë mirënjohje prindërve për mirëkuptimin, do sigurohemi që pritet jetë sa më e shkurtër, dhe të japim pak gaz, ndoshta edhe me turne le themi për te orarit zyrtar, për të siguruar që e kapim afatin e vitit tjetër dhe i lëm një pahë kombinatit me këto 5 shkolla, kopshë, çerdhe dhe gjithë investimet e tjera që do jetë këtu për 100 vite të ardhme. Kështu që këtu pyetja nuk është çfarë do bëjmë për zjetë të ardhme, pyetja është çfarë do bëjmë për gjeneratën
të ardhshme. Dhe për këtë gjenerat të ardhshme, unë besoj që edhe krijimi i palestrës, edhe fusha dhe tereni sportiv, do jenë një gjë për gjithë komunitetin. Se njeriu mbaron shkollën, po që në momentin që kjo është rrethuar me pallate, aksesimi i palestrës, aksesimi i fushës së sportit, krijon një mundësi të jashtëzakonshme që fëmijët jo vetëm dëfren, por të jenë në një ambient sigurt, të zhvillohen nga ana fizike, edhe të jenë gjithashtu pjesë e skuadrës. Në skuadër Robi dhe humbet edhe fiton, po kështu që ke kjo skuadra jonë, jam shumë krenar për ju, edhe shumë krenar për gjithë këtë kontribut për kombinatën. Mirë, ndoqëm fjalën e kryetarit të bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, ku inspektoi punimet në shkollën në Shyshuri Peza në kombinat. Ne kështu përfundojmë edhe hapësirën informative Shqipëria Sot. Të tjera zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota i gjeni në faqen zyrtare abcnews.pl, abcnews e dëgjoni edhe në radio në frekuencë 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëndajemi këtu.